Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın nefandayım, salavat et ve selam et Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Të dashur vëllezër, ora motra, haxhi në esencë, në origjinë dhe në përmbajtjen e realizimit të këtij adhurimi simbolizon monoteizmin, besimin në Allahun një. Duke filluar që nga telbija, që është lebejk Allahumma lebejk, lebejk la sharika leke lebejk. Përgjigjen ty o Allah, përgjigjen ty o Allah që s'ke ortak. E deri tek bërja e tawafit, e bërja e shumë adhurimeve tjera. Haxhi në esencë manifeston tauhidin, monoteizmin. Kulizi që është në një prej skajeve të Kabes, që është prej sunneteve të haxhit të prej këtaj, Omer radiallahu anhu thoshte, o gur, unë e di që ti nuk bën dëm as dobi. Dhe sikur të mos e kishte bërë këtë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e të bëja. Që mbetet vizita e Kabes, shtëpisë e Zotit që thuhet shtëpia e Zotit për nderuar këtë shtëpi, asesi për të treguar se kjo është realisht shtëpia e Zotit se Allahu s'ka nevojë as për shtëpi. Edhe në këtë rast domthonë tawafi dhe seqabe është manifestim i adhurimit në Zotin një dhe nënshtrimi që e bën besimtari karshi Allahut në zbatimin e këtij urdhri. Dhe përveç monoteizmit, besimit në Allahun një që shifet në telbijen dhe shifet në gjitha momente adhurimeve, dhe që është edhe rëndësia e pasimit për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili tha khudhu anni manasikum, merrni prej me haxhin tuaj. Dhe në këtë që tha Omeri, sikur të mos ishte kjo vepër që e ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kjo bëu asune. Andaj të gjitha adhurimet tona, në jetën tonë ne duhet të udhëqemi nga besimi në Allahun, që është monoteizmi, thelbi i Islamit, dhe nga pasimi i rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse besimtari plotëson këto dy kushte në jetën e tij, atëherë është i planuar te Allahu dhe meriton shpërblimin e Allahut dhe ruhet nga dëshkimi i tij. Kurse ata që bëjnë adhurime, të cilët i përshkruajnë diçka Allahut, i bëjnë shirk atij, ai adhurim nuk pranohet. Tut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu i vëshë ka thonë, an aghna shuraka an shirk, un jam më i panevojshmi për ortak, kush më bën një adhurim dhe më bën dike ortak në adhurim, e braktisi atë dhe shirkun që më ka bën. Dhe e dyta është pasimi i rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që është obligimi besimtarit ta pason Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duke dashur atë, duke besuar se është pejgamberi i Allahut dhe duke ndeshuar madhësinë e tij. Kështu adhurimi i besimtarit fiton kuptimin e vet. Kjo është qabja, shtëpia e lashtë. Allahun e madhërisht e lutim që t'ia mëson se si besimtar, musliman shqiptar, vjen ta viton këtë shtëpi, ta kujt këtë adhurim. E lutim Allahun e madhërisht të gjithë beqarët të martojnë, të gjithë papunësuarit Allahu t'u jep punë, të gjithëve që kanë borxhe të ndihmojnë të lejnë borxhet, të gjithë që kanë sëmundje Allahu t'i shëron, të gjithë që kanë probleme dhe mosmarrveshje Allahu t'i ndihmojnë të kalojnë të mosmarrveshjet, të kenë pajtim mes vete. E lutim Allahun e madhërisht të gjithë që janë rrethuar nga sehri, ndryshi e prek e gjithë, Allahu t'i shëron. E lutim Allahun e madhëshëm t'ju mëshiron, t'ju bekon, t'ju pranon lutjet e juaja, të gjithëve t'ju bashkon në adhurime në vendet të mira në këtë tokë, dhe t'ju banon banor gjenit të fitohës, inshallah, të ala në shqyt për nga mejë, sallallahu alaihi wasallam. Zotë i shpërrit, dhe selamu alaikum wa rahmatullahi.